Një inxhinier mekanik që merret çdo ditë me ascensorët ka kontaktuar me redaksinë e juaj që Albania në lidhje me rastin në mbrëmjes së djeshme, kur një ascensor në Tiranë u rrëzua nga kati i 5 dhe si pasoi u dëmtua në rënd të dy persona. Sipas versionit të policisë, shkak ishte bërë pesha mbi kapacitetin e lejuar të personave që kishin hipur në ascensor. Por në mesazhin e dërguar pranë juaj që Albania, inxhinieri het dyshime të forta për vërtetësinë e kësaj deklarate. Inxhinieri shprehet se kur i vë ascensorit shumë peshë, ai nuk lëviz pasi ka sensor mbi peshë. Është njësoj si një makinë që nuk tërheq. Jo vetëm kaq, por ascensori nuk mund të bjerë aq kollaj pasi ka edhe sistem frenimi dhe kapje me të paktën 5 kavo. Pra edhe nëse këputet një kavo janë 4 të tjera. Dhe kjo në rastin e ascensorëve të vegjël pasi ascensorët e mëdhenj kanë më shumë kavo mbajtëse. Sipas inxhinierit, zona ku ndodhi incidenti është shumë keq për sa i përket zbatimit të rregullore së sigurisë, pasi ka shumë teknik amator që ndajnë parat me administratorin. Inxhinieri thotë se ascensori nuk përbën kur rrezik nëse ai mirë mbahet nga teknik të certifikuar dhe nga kompani serioze dhe jo nga individ. Montatori është njeriu përkatës që duhet të bëjë mirëmbajtjen. Ascensorët kanë të paktën 500 pjesë të ndara që importohen dhe montohen nga specialistët vendas këtu te ne. Ascensori ka sensor mbi peshe, ka sistem frenimi dhe nuk ka vetëm një kavo ku mbahet. Gjatë montimit në ascensor vendosen në kundërpesha të llogaritura sipas kapacitetit të mbajtjes së ascensorit. Mirëmbajtja e ascensorit është pika më kyçe e sigurisë së tij. Ajo duhet kryer çdo muaj edhe në rastet kur nuk ka avari, duhet të verifikohen kabot dhe të bëhet vajisja e pjesëve mekanike. Në vijim dhe mesazhi i plotë mburitur në redaksin ton. Përshëndetje. Jam vet inxhinier mekanik ascensori dhe më duket e çuditshme. Dhe një mekanik e kupton që kur i vën shumë peshë ascensori nuk lëviz sepse ka sensor mbi peshë, si makina që nuk tërheq. Ajo zonë është beter fare, ka shumë amator si teknik që ndajnë lekët me administratorin. Ascensori kur nuk bie kot sepse ka sistem frenimi dhe sistem kapje me të paktën 5 kabo. Por policat janë budallën vet dhe ashtu duan t'i bëjnë të gjithë. Dhe tek QSUT, kur ascensori kështu e nxorën, u kaput kabo. Por sistemi frenimit a ekziston? Ascensori nuk është rrezik kurr nëse ai mirëmbahet nga teknik të certifikuar dhe nga kompani serioze, jo nga individ. Montatori është njeriu përkatës që duhet ta bëjë mirëmbajtjen. Ascensori ka të paktën 500 pjesë të ndara që importohen dhe montohen nga specialist vendas këtu tek ne. Ai ka sensor mbi peshe, ai ka sistem frenimi, dhe ai nuk ka vetëm një kabo ku mbahet. Gjatë montimit në ascensor vendosen kundërpesha të llogaritura sipas kapacitetit mbajtës të ascensorit. Mirëmbajtja e ascensorit është pika më kyçe e sigurisë së tij. Ajo duhet kryer çdo muaj dhe në rastet kur nuk ka avari, të verifikohen kabot dhe të bëhet vajisja e pjesëve mekanike.